para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Angel dhe Dax janë një prej çifteve të krijuar brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Teksa DJ i njohur ishte larguar disa javë më parë nga shtëpia, Angel preku finalen duke u renditur e treta. Pas daljes, dyshja po kalojnë shumë kohë me njëri tjetrin dhe vazhdojnë të postojnë së bashku. Në festën e mbrëmshme ata hyn live për ndjekësit e tyre, duke u shfaqur në momente intime me njëri tjetrin dhe të dhurojnë sa më shumë dashuri së bashku.